Çfarë mund të sjell, çfarë pasojash mund të sjell për Kosovën një takim i Radojçit me Gjurić në këtë moment? A mund të jetë planifikim për diçka në të ardhmen? Po, tash në media ndërkombëtare, gazetar investigativ ulumtues po paralajmërojnë që Serbia po përgatit një banjë sot të dytë. Takimi i sotëm ose kjo fotografi, takimi kurdo që ka qenë i dieshëm, pardieshëm, në të lem me kuptuar që po, ato supozime kanë një bazë ku ata mbështeten, por Kosovës i ngelet me rritë nivelin e vigilencës, nëse na nuk e rrisim nivelin e sigurisë bashkë me këforin, me cilit kohë të fundit dorën zemër, nuk kemi koordinuar shumë, atëherë kam e kon problem. Ndryshe nëse na në Kosovë jemi në nivelin e durë sigurisë, jemi në vigilencë sa duhet për mbrojtjen e kufive tonë, dhe jemi në koordinum në faktorin ndërkombëtar, Serbi, në Beograd, u do qovë takimi, mundën me bo takime sa të dëjnë, mundën me bo plani sa të dëjnë. Kur i mungon fuqia ekzekutimit planit, i bjenë si mos më konë plani hiqë. Pra, pak konsh edhe ndorën tonë, sa krijojmë mekanizma mbrojtës, që takimet tila ose skenare tila serbe, që e kanë për qëllim destabilizimin e vendit, mos me funksionuve. E që kemi parë dhe rritash, që do të me thonë, në Kosovë nuk ka pas kësi. Përveç retorikës boshe që e kanë ndjekë qeveria Kurti, pra që ka folë gjoja për sulme eventuale serbe, në aspektin e sigurisë ka vëpër zgjonë, prap situatën në kontrole ka marë këfori. E këfori ka qenë mos arroni një trup ushtarake, e cila gjatë këti mandati qeverisë Kurti o etiketue, o stigmatizue, duke e godit bashkësinë ndërkombëtare bashkë me tonë dhe këfori. Pra ndaj është problemi ma. Pra ndaj këtë takime, një qytetar normal të Kosovës e shqetësoj, sepse e din që qeveria aktuale që e kemi nuk është asë nuk i kasë mundësit minimale me ndalë ose me i dalë zotë vendit nga një invazion i mund shumë sërë. Të vura re që the më herët duhet një koordinim perfekt me këforin. Çfarë është duke ndodhur në veri? Aktualisht në veri, këforje kanë në kontrol situatën, sidomos pas rastit Banjskës, atje u rrit numri ushtarëve, jo policisë Kosovës, jo ushtrisë Kosovës, sigurisht edhe tomit aty, por unë prohon prapë, alianca jonë me Perëndimin, ata që e mbajnë, ata që e sponsorizojnë, që e sjellin këforin Kosovë, nuk është në ditët më të mira. E kjo shqetësimi dhe kritika jonë, pra një raport politik amater, i pamendu mirë i qeverisë Kurti, neve në perspektivë mund me në quve drejt një prishe të raporteve ndërkombëtare me Amerikan e Bashkimin Evropian. E kjo pastaj, për Kosovën shfas një rrezik të ri, ju po e shihni, pa KFOR-in, pa prezencën Amerikane në Kosovë, asë nuk imaginohet siguria e Kosovës ka shi Serbisë. Pra ndaj, ne gjykojmë edhe kërkojmë që veprimet e ngushtë në politike të ditë Kurti, mos jenë shkaktare që me uprish një raport që është për shqiptarët e Kosovës paktën me vital ajma Amerikan. Sepse arsyeja pëse Kosovë nuk ka invazion sërbë, arsyeja pëse Serbia ala nuk mundet me arritë qëllimi që ka në Kosovës, është pikrish faktori Amerikan. Jo, e këto e shumë qartë. Shiko, më falë, Azdren, këto pamje që jemi duke ndjekur tani në këto qasë, janë pikërisht pamjet ku vije i re qartë qëndrimi i Radojçit, që cili drejton dhe të gjithë grupin në sulmin e Banjskës, dhe nuk është se ka më vënd për dyshime. Fakti që dha Doreqen, që pohoj që ishte vetë iniciuesi ati sulmi e tjerë me radhë, a mos të duhet të bënte që të kishte një reagim më të fort nga ana e ndërkombëtarve që shojnë këtë foto sot ambasadorit me njeriu i cili kreu sulmin? Ndërkombëtarë të reagonin në basë edhe ma tepër, për na e thamë së për reagojnë për dy arsye. E para për shkak situatës geopolitike, ju po e shihni, prej se ka nisë konflikti në Ukrainë, pasaj ky konflikti i ri në rripin e Gazës mes Palestinës dhe Izraelit, një konflikt eventual është i hapun mes Tajvanit dhe Kinës, dhe këtë kjo situatë e të ndosur geopolitike, gjithdo ditë e ma shumë e zvoglion fokusin dhe i Balkanit. Prandaj, Amerikanë nuk janë të interesuar me trajtuar çështën detaje, janë të interesuar me arritjen e pajtimit e madh, qoftë edhe nëse arrihet në kurrizin e respaj, që i vjen këtë rast Kosovës. Këtë faktor, këtë ndryshim të madh gjeopolitik, se ka kuptuar qeveria Kurti. Ka vazhduar me retorika, kujtohet garnis konflikti Ukrainë-Rusi, Kurti edhe Osmani në Kosovë i tregonin bashkësisë ndërkombëtare që Serbia s'ka ndryshuar, ata e dinë këtë punë. Ata po dënë për gdhej Serbinë, mënyrë që me tërek ka influenca vetë, mundësisht, edhe ose të paktën, mos me lonë të lirë aty influencën ruse. Pra ndajnë bëjnë kompromisën e Serbisë, jënë matë bunë dhe Serbisë, edhe e dyta, alibinë, mos me pas sankcione ose mos me pas reagim ndërkombëtar matë ashpër, pas rastit të Banjskës, e ka dhonë të Kurti. Aja aty ka shkull veri, disa erë ka shaktu tensione, shaktimin aty tensioneve o interpretue,
po fabrikue i tillë që në Kosovë pakicat serbe janë të rrezikueshme. Dhe këto ja ka dhënë alibin zoti Kurti, jo pse ka qenë qëllimi i Kurtit mi rrezikuar pakicën serbe, por efektet janë krijuar në mënyrë të tillë, efektet janë ndok ashtu, e tash Kosova ka Kosovë, Serbia jo. Pra na s'kemi lidhje me bon lojën gjeopolitike, edhe kjo është kritika e PSD-s ka shikurtit.